Afera e Gjezit ishte kryefjala në fjalimin e gjatë që Lulzim Basha mbajti në mbledhjen e grupit parlamentar demokrat, ku bëri lidhjen mes marrëveshjes së kaluar në kuvent për zgjidhjen me mirëkuptim të përplasjes mes qeverisë shqiptare dhe Gjezit dhe skandalit të mbledhjes së borxheve prej kompanisë Dia. Qeveria shqiptare hoqi dorë nga të gjitha gjyqet civile, por mori përsipër fshehjen dhe ndalimin e ndjekjes penale ndaj Hajsek dhe të tjerëve, pavarësisht se ishin denoncuar nga qeveria Berisha. Opozita akuzon qeverinë Rama Meta si shpërdorues të të paktën 600 milion eurove pasuritë të shqiptarëve. Ka njerëz që mendojnë se marrëveshja kriminale e 31 korriku 2014 me Qez dhe skandali aferës Qezdia janë dy gjyra të ndryshme, por ato janë të lidhura dhe pjesë e një skandali të vetëm. Lidhja që i bën bashkë është klauzola e ndalimit të çdo kallëzimi, hetimi në proces dhe çdo hetimi të asaj që ka ndodhur gjatë qëndrimit të Qezit në Shqipëri. Kjo dhe kalimi në votim në heshtje i shërbyen varrosjes së një krimi të madh financiar, tha Basha. Sipas kreut të opozitës, janë 350 milion euro fatura të njohura dhe të papaguara nga ana e Qez ndaj Keshit dhe OST-s, që qeveria shqiptare i fali përmes marrëveshjes kompanisë çeke, shtoktu edhe 15 milion euro detyrime tatimore me vendime gjyqësore të formës së prerë. Qeveria Rama Meta jo vetëm që ja fali Qez në tavolinë si mal skarco, por e doroviti atë edhe me 95 milion euro të tjera, shtoi Basha. Kreu i Partisë Demokratike ripërsëriti se Shqipëria ka humbur 2 miliard euro që mund të fitonte në arbitrazh ndaj kompanisë çeke. Sipas opozitës, këto janë të vërtetat e atij që e quan skandali korruptiv i shekullit, nga i cili nuk do të tërhiqet pa e zbardhur. Për këtë, Basha bëri thirrje që të votohet nisma e tyre në kuvend, për hetim ndërkombëtar dhe përmendi edhe nismën tjetër, atë të dorëzimit në gjykatën kushtetuese për të rrëzuar klauzolën që ndalon hetimin e veprimtarisë së kompanisë Qez në Shqipëri. Ne nuk na ndal dhe nuk do të na ndal as diversioni i trash dhe as i holli i Ramës dhe i Metës, tha Basha.